Dhe në shumicën e rasteve sigurisht janë, do më ka pasur një bashkëpunim me ta, por ka pasur raste që për punë të brendshme ka pasur kundërshtime, sidomos nga ish-presidenti i parë Sali Berisha. Një nga rastet kur faktori ndërkombëtar filloi të forcoheshe ishte ardhja e bandës së Rilindjes në krye të Partisë Socialiste, ku Nanoja u dorëzua dhe kapituloi dhe ja dorëzoi bandës së Rilindjes. Në vitin 2016, një nga këshilltarët kryesor të George Sorosit dhe drejtori i Fondacionit Shoqëria e Hapur për Evropën Jugore dhe Juglindore ka deklaruar në një intervistë që megjithëse Rama gjithmonë e kundërshtonte që ishte një delfin i Sorosit, ai deklaroi që në Shqipëri tha kryeministri dhe gjysma e kabinetit janë nga Fondacioni George Soros, dhe ishte vërtet që kjo deklaratë e tij. Në vitin 2013 pati një përpjekje të dytë për të shtanë në dorë George Sorosi edhe Kraun e Djathtë, kur ai mori pjesë në një takim pa kohë mbasi ishte eliminuar nga skena politike për shkaqe natyrale ose ishte vrarë Sokol Oldashi, unë i qëndroj kësaj dytës, që ka një komplot të madh nga ndërkombëtarët dhe faktorët e dy krave në Shqipëri për eliminimin e tij. E kam thënë edhe herë tjetër dhe domun ka dyshime të mëdha për këtë. Dhe në fund të vitit 2013, kur Lulbasha ishte në krye të PD-s, duke marrë 80% të votave në konkurrencë me Sokol Oldashin në mes të vitit 2013, mendimin e Berishës, mendimin e fshet të Berishës, ai erdhi dhe bëri një përpjekje duke i kërkuar Berishës t'i lëshonte Partinë Demokratike, grupit të Lulbashës dhe të ca tipave si